Si femër vetë nuk e toleroj, këtë më vjen keq, Angelo, nuk do t'ja thuash. Shpresoj të jetë xhelozia e babit. Po, nuk ka lidhje gruaja. Shpresoj të jetë xhelozi si prind. Nuk ka lidhje gruaja, as artisti poshtër. Ama për gjysh e xhaxhë e tërsi vërsi, tani mos na e bë dramatike. Okej. Për këto po, them, si për gruan, si për, se s'ka lidhje fare. Po. Sikur më thonë mu tani për dashën, ça lidhje ka dashën? Patjetër, se u bën gjithë këto ditë. Kaq. Hajt, po të justifikojmë herën e parë, Për gjërat e tjera, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gabimi i dytë. Jemi prap 3 me 2. Gabimi i dytë. Prap 3 me 2 jemi. Gabimi i dytë. Prap 3 me 2 jemi me gabime. Gabimi i dytë. 3 me 2 jemi. Nuk ta jap vëmendjen. S'ke, ke frikë. Ke frikë. Po s'ta jap. Se meriton. Pikërisht pra se ke frikë. Tararari, ra, ra, ra. Angelo, të lutem. Gabimi i dytë. Mos harro, jam gazetar, t'i nxjerr gjitha. S'ka problem. Kur dalësh? Nuk ka problem. Këtu brenda. Jo, jo, Këtu jo. brenda. Nuk ja vlen, nuk ja vlen. Këtu brenda. Nxire. O, Angelo, Këtu brenda. nuk ja vlen. Këtu brenda. Nxire. Këtu brenda. Nxire. Je xheloz për krevatin tënd. Nxire. Je xheloz për krevatin tënd. Angelo, nuk ja vlen. Beso. Kuptove? Se kush është? Beso, nuk është se E dimë dhe mendojmë gjithë. Nuk ja vlen.